Do të ndalemi tek një shkrimtar shumë i dashur e respektuar në fakt, i cili së fundmi ka sjell këngë dashurie. Nuk e di si i keni marrëdhëniet me këngët e dashurisë, po ata që e din vlerën e një këngë dashurie dhe që e din vlerët e fjalës në fakt, peshën që mund të ketë një fjalë, do ta duan shumë love songs që unë e kam në duar. Është kënaqësi shumë e madhe që unë të kem Skënder Sherifi në studio. Faleminderit shumë. Faleminderit Katrina. Kënaqësi të jemi së bashku në studion e Rezi Dielli për të folur për këngët e dashurisë. Pak e ndam me njëri tjetrin përpara se të hynim në program, pikërisht këtë që unë nisa në prezantim, në një këngë të përcillet përmes fjalës dhe jo përmes muzikës mesazhin që ne duam të përcjellim. Këto janë poezi të këtij lloji apo jo, që do të përshtateshin kështu? Janë 100 tekste origjinale të mia, që i kam përshtat shqip nga frëngjishtja, sepse vepra origjinale franceze, e kam shkruar frëngjisht, i përmend 500 tekste për këngën frankofone, e për atyne 500 teksteve i kam nda 100 të parat, adaptuar shqip në mënyrën time, për muzikën edhe këngën shqiptare aktuale. Ideja ishte, e nderuar Katrina, ideja ishte që në këngën shqiptare të ekziston një rrymë, një farë shkolle muzikore, ku vinë disa interpret e disa kompozitor të Shqipërisë dhe të Kosovës, natyrisht, po me kërkesa që të ketë një këngë e quajtur në thojza elitare, me kërkesa ku dominon teksti mas pari, një tekst i fuqishëm, poetik, sentimental, një tekst që thot diçka, me fjalë që të prekin emocionalisht, me fjalë që goditin një anë të tronit e të emocionit tonë, edhe që i mamen diçka, e të vinë muzika me ilustru, me mbështet tekstin, e të vinë një interpret i cili e ka i kapacitet vokal me shërbye tekstin, me nuanca zani, me një vibrato speciale, e do me thonë, po teksti tjetë në plan të parë, e jo vetëm muzikë me na shoqëruar në kafe, me na shoqëruar në restorante, në plazha, në diskoteka, se ajo muzikë me kaluar kohën, ku dominon tingulli i përgjithshëm, po ku nuk ka tekste, nuk ma men asgjë. As fjalën që ke thënë edhe kur e ke kënduar nuk e kujton dot. Krijon një atmosferë, një zhurmë, jemi një plazh, një kafe, një diskotek, po s'ma men asgjë. Kur vetëm e kje një shoqërim tingullor e muzikor. Unë e deshta që këtu të gelet një pjesë e tekstit në veshin e çdo dëgjuesi, si që një gjojmë, unë e ti një këngë të Bob Dylanit, Leonard Cohenit, të Patti Schmidtit, një këngë speciale të Stingut, një këngë do me thonë të këtyne edhe Tadels, për shembull, një këngë Tadels, të që realisht janë poezi tekstet e tyre. Që janë poezi tekstet e shkruara, si që kia tradit në Francë, me Jacques Brelin, Brassens, Ferré, Nougaro, Charles Aznavour, Charles Trenet, i kje një pjesë njerëzve që kanë kërkesa në tekst. Edhe i kanë 1 milion dhe 2 milion shikus, që i perselin. I kanë besnik të tyre që i dhe që i kuptojnë. E kanë publikin e tyne. Natyrisht nuk e prekin atë masën e gjanë me 1 miliard klike, 2 miliard klike, se nuk e kanë atë qëllim. E kanë për qëllim me talon ty një gjurëm në kujtesën tonë. Do me thonë, e si që thatë në fakt muzikë elitare. Kur e një gjo një këngë të Brelit, jetë një kujtes, e ma mendë shka. Ne me quitte pas, kjeni, ju, Amsterdam, e ma mendë shka. Kur e një gjo një këngë të Edith Piafit, e ma mendë shka. Non, je ne regrette rien, la vie en rose. Sepse nuk janë limonat. Voilà, nuk janë limonat. Të paktën 2 strofa t'i lexoj. Po lexosh ka dush, me gjithë shef. Rastësisht hapa një prej poezive, po shoh jetën në ulëzim, është ajo që do të lexoj unë tani. Buzëqeshja jote më zuri në ëndër, pa më dhënë asnjë lajmërim. Ah, me ty në çdo mbrëmje e shoh jetën veç në lulëzim. I lexoj në buzët e tua trëndafil, ca heshtje të çuditshme në kandil. Ftom të lutem, në ethet pa mbarim, sepse jam i ëmbël dhe bandill. Po e lë me kaq, me 2 strofa shumë të bukura.
Natyrë romantike? Po, romantisme, passion, délicatesse, raffinim, nostalgie. Në muzikën elitare romantike, ka, le të themi, ndonjë këngë që ju e quani që po, kjo është vërtet poezi që ja vlen ta dëgjosh dhe vërtet përcillet, apo jemi të varfër në këtë aspekt? Unë mendoj, po është subjektiv, ndoshta edhe gaboj, se nuk jam specialist i madh i këngës shqiptare. Më tepër te teksti, po, në qa kom një gjuhë unë, nuk më ka lanë diçka një gjuhën të madhe, më kanë prek talentet e disa interpretëve, sepse i kom thonë veti, kanë potencial fantastik, vokal, luhatje, zani, vibrato, zani, kështu, po tekstet mu kanë dok ose dopta fare, ose mesatare, po jo diçka mi mesatare, në me thonë, wow, qa ky tekst fantastik, më ka godit një krye vepër, apishe. Do me thonë, është pak një problem me nivelin e teksteve, që e vrejta për shembull edhe në Eurovision, më pëlqej shumë ajo Angela Peristeri, i thash veti është një vaj super e talentume vokalisht, në aspektin teknik, në aspektin e vibratorit, në aspektin e modulimeve të zanit. Dhe me thonë, mirë, po teksti nuk më bini mua, personalisht, o shia ime, nuk do me thonë që kom unë me drejt, fundi ashtu është muzika, poezia, mua gjithë për veti nuk më bini. Ju, zoti Skënder, keni lindur në Gjakov, apo jo? Kom lindur në Kosovë, po në një fshat që quhet Vitin, afer Gjilanit. Ferizaj, Gjilan, është një fshat i Kosovës, Vitin, kom lind aty. Baba im ka qenë një oficer i zogit nga Valbona, nga tropoja aktuale. Ka shërbye me mretin zog. O Borgos, fatkeqësisht përton në kohën e Enver Hoxhës. Masi on liru nga burgi, ka kalu e kufinin e tropoj, se ka kalu në ish Jugoslavin e Titos, praktikisht në Kosovën aktuale, do më thonë ka kalu në Gjakov, se nga tropoja Gjakova ka qenë 3 orë me kam, duke kalu ato bjeshk, më rinshe direkt në Gjakov. E do të këtë qenë dhe eksperiencë vështirë shumë? Po, ka qenë eksperiencë vështirë. Po, ka qenë një ikje klandestine, me rezik, se me të kapë të pushkatonin në atë kohë. Po, do me thonë, ikin Gjakov, u martu me nanën time, nana ime ishte një shqiptare nga Vonfaj, Plave Gusi, një fshat ku vjen edhe ky Recep Qosja, ky shkrimtari i Kosovë. I njëjti fshat, Vonfaj. E do me thonë, u martu me nanën time, nana ime është një mistike, një besimtare e madhe, ka inauguruet tyrben teqen e vetë në Shkodër, me emnin Sheh Ahmet Shkodra. Është teqja Sheh Ahmet Shkodrës, të cilën e ka inaugurue e inspirue, mund thuash gati nërtue, simbolikisht nana ime, e figuron në murin e teqes me emnin e Sheh Ahmet Shkodrës në Shkodër. Oni mistike e përkryme, kështu. Baba im është një ushtarak, rigoroz, si që janë ushtarakët, disiplinë. Jipte urdhna, e u dashte me zbatu. Mbani mund juve ndonjë nga urdhrat që kishte në përditshmërinë tuaj? Po, për shembull, e dashur Katrina, për shembull, më fut ke noda, po noda antike të veriut. Do me thonë, në ato odat e malsis, që i pratikonin ata në perkulla. Burat u mlidhshin noda në sofra, gratë vinin vetëm për me shërbye e u largonin në kuzhinë, e burat bonin muhabet, po me rituale precize. Një kod i bisedimeve, një kod i uljeve, një kod i duhanit, i rakis, me regula protokolare, do me thonë, regula që interesonin dikur një miku tim në Paris, etnologi, antropologi me famë botnore, Claude Lévi-Strauss.
Ko ja përmendësha une ju folësha për eksperiencën time, po une kom hy 14 vjetë në Noda, se më thirke baba, ka njëherë marke përveshë, thojke hajde hi Noda këtu me bura, silu mirë, mos jau gotat me raki, dorën zemër, duhan, një gjoj, mos u përgjigj pa ta dhanë fjallën, se ishte një regull, si u dashke me një. Edhe ja kom shpjegu Claude Lévi-Strauss-it, rritet e malësis, vjetër, dveriut, vajtimet, martesat, regullat, bisedat, ton që kemi pratikuar na, do më thonë, ton ato ligjet e pashkruara, ndoshta, po, ato janë në tradit gojore, janë përcil, është një botë, si me thonë, zakonore. Një botë zakonore e ritualizume me shekuj, kështu, pe kanunit lek dugagjinit, deri vonë e kanë pratikuar odat, i kanë pratikuar vonë edhe në Kosovë, deri nga vitet 80, besoj. E besoj se të huajt gjithmonë kanë qenë kurioz për t'i parë. E ka qenë interesant, se ka qenë Kadareja i përshkruan pak a shumë në romanin Prilli i Thyrë, ato zakonet e veriut, kanunet e këto. E Claude Lévi-Strauss ishte interesu me ardhë me i studiu me mua, me ardhë në ato fshatet e Malësis, Malësia Madhe, Tropoja, Mirdita, Puka, Hasi, e me shku në ato fshatra në Bjeshkë dhe me fol me pleq, për tradita, për zakone, me i studiu, po në nuk mund visha në atë kohë, se baba kishte ikën nga Shqipëria. Dhe nuk mundet të rikthesh. Edhe nuk guzojsha une me ardhë me Claude Lévi-Strauss, me bon atë studim në për odat e traditat e veriut, e qa ishte interesant, Katrina, për mua, e ajo ishte revolucioni, mund thëmë, i parë i imi, sepse visha nga Shqipëria e veriut e odave e diktume nga familja ime, e u dashte me izbatu regullat, po, nuk mund i thojshe babës, jo, familjes jo. Dikte i përgjigje. Po, i aplikoj regullat, i respektoj regullat, po, kur dilshen nga shtëpia, ti ishe në Europë, ishe në Bruxelles, në kryet qytetin evropian, ishe në rrymat e prandimit të Europës prandimore. Pe Bruxellit më thret Pierre Segersi në Paris. Pierre Segersi on botu si madh i poezisë evropiane, botu si maj madh i poezisë. Gruja ti është një multimilionere, shet vepra arti, shet antikitete egyptiane, kineze, afrikane. Ju keni jetuar me ta? E une kom jetuar me ta 15 vite me qputje, Bruxelles, Paris, Paris, Bruxelles, në shpinë e tyne, më kanë majtë, më kanë managju, më kanë koque, si një koq sportiv, edhe më kanë takue me gjithë Parisin elitar. Për cilën periud bëhet fjallë në moshën tuaj? Bëhet fjallë, Katrina, për periudën 1976, deri ka fundi i viteve 80, 1990, po themi. E ju keni qenë në moshë në rini? E une kom qenë 20 vjeç në atë kohë, po. E do me thonë, e ti e imaginon një quniri, një adolescent mjaft vulkanik, mjaft shperthys, pak i pa përmajtë në dediko në atë kohë. Se ju keni qenë e tillë natyrë, edhe djali i një ushtaraku. Kom qenë në atë kohë mjaft... Se në fakt këto gjëra nuk puqen fort mirë. Pra një baba ushtarak me një shkrimtar, poet, romantik, gjithas... E anarchist. Si ka mundësi? Po, kjo është qudi, po nështë jom inspiru ma shumë nga geni nënës. Ka ndiku mami më shumë se sa. Se nëna më fuqizon të gjithmonë, më admiron të rinë botën tonë, e kje mirë, mos e kundërshton logjikën e babës, respektohet, po vazhdo në atë botën tonë imaginative. E kultivon të paktën atë pasurin që ju kishit një jetë paralele, një jetë skizofreni, ritual e strikt më rana shpis, me aplikimin strikt të regullave, si me qenë Japoninë e samurajve japoneze, me regula strikte, ceremonia e qajt, rritet e Japonisë vjetër. E kur kom dalë për i shpije, ja kom autorizu e vetës gjitha lirit e mundshme, pa kufi. Ma jetë me miliarder duhet këtë qenë e bukur. Po, ka qenë interesant, sepse
Moi, mi can interessu ato ritet antiche, po I com scicu gati si regissor filmi, si regissor teatri, pac si etnolog, si antropolog, si psicolog, io mon nome I cuptu, nu chi com per bus, sto me fan pocean cto rite vietra primitive, io mi can interessu. Sod mi interessu in rite te Amazonis, t'Afrix, Fiseve, sei due giornate antiche, giornate Borimore, giornate che can filu, si me fan picnice te para, mi interesso in resod. O stai dicon è come ni spirit antique, cioè lu che cuptoi a svet cabien, ni tip I antichitetit, po I vešon metona avantgardisme evropian, american, po c'è caruit at pies antiche, at pies scriptare de lacht, de cuiteses lacht, historis lacht, te trachigimis familiare por scriptare. Da me fan ons si necessare, da me fan coriam paracit en Paris de Pierre Séguer si ete grui avet, Comor met pies d'identiteit scriptar, Richaisedie, Jean Catrina de me fan, en fan te Pierre Séguer si popseru un chat duet kio pies ktuien Paris, poi fa kio pies io mone. Se mos meruit ket pies, un nuk mund jom ju. Ju in ju, ne jom mone. Tu qëndron diferenca. Është një histori, voilà, është një histori që ndryshon, nuk ka njësoj një tip që ka originën nga Valbona, nga Mirdita, nga Rogova, si një tip që ka originën nga Londra, nga Versailles, nga Paris, nga Cannes. Nuk ka njësoj, se piknisja ati nuk ka njësoj, familja ati nuk ka njësoj, edukata ati nuk ka njësoj, edhe formimi ati nuk ka njësoj. Edhe ja thojsha Pierre Séguer, se nuk ka një histori, unë naturisht e duhe maksimalisht Francën, Parisin, kulturën francese, që e donë të edhe Rogova, në ekstrem, që kom pas mik personal 4 vjetë në Kosovë, mi ka përkthyë 2 libra Shqip, e botu në Kosovë, Ibrahim Rogova. Keni pas miqësime të në fakt, po e kam këtë... Gati një vlazri shpirtnore, një intimitet, Rogova e ka pëlqyën maksimum veprën time, e ka inspiruë, edhe më ka thënë mua, tha... je parakore, tha për këtu, rime mua, po të përkthej aq sa mundem, po të botoj këtu në Prishtinë, e po të lan këtu me poet të tjerë të Kosovës, Ali Podrimja, Zem Shkreli, Enver Gjergjeku, edhe mi botoj dili, po keni mbështetje fantastike, e një personi vizionar, humanist, e një personi totalisht të hapun, tolerant, që përqafon të gjdo gjan që ju dukte me vlerë. E jo me thonë, jo, po ky ka ma shumë vlerë se une, tani po ja kombinati, pe largoj, jo. Ndodh kjo gjë, ka klim të tillë? Null, shpesh herë të na, null, fatkeqësisht, null, njerëzit nuk e kanë këtë mirësi shpirtnore, këtë etik, këtë nërshmëni, si me thonë, morale, intelektuale, njerëzore, për me përqafu dhe me mbështet, çdo person si e ka I talent të vërtet, autentik dikun, muzik, literatur, në piktur, në skulptur. Dhe në fakt ju e keni këtë gjë dukshëm edhe në një intervistë, në fakt pash një mikesha juaj, me Moza Ahmeti, e thoshte këtë gjë që keni një buzëqeshje që ndryshon nga të tjerët, që jep çiltërsi dhe në fakt është një gjë që unë e vërej. Nuk qeshni vetëm me pjesën e buzëve, po dhe me syt. Po se di që me thonë, Katrina, nështë jo më anakronik, se me të vërtete, kom një buzëqeshje, një farë, nështë e kom rujt atë anën thëminore, më rana veti kështu atë shpirtin thëminor, transparent, autentik, edhe nuk mu ka largu. E ka një herë, kur je tepër transparent, tepër I sinqert, tepër direkt në mënyrën se si I shprej gjanat, ka herë keq kuptohesh, ka herë tjertë mund të thonë, po ky mund tjetë manë e madhë, vje pe Parisi, pe Bruxelli, vjene në ashetman tu, po nuk është ajo qëllimi. Qëllimi jo me qenë vetvetja, po kur je tepër vetvetja,
edhe dje për shembull isha me mikun tim frankofon Xhanit Sikon, që ka drejtue operën, edhe ma tha mua, tha, si qo Skender, tha, në botën shqiptare, me historinë që kemi pas na, jo komunizmi, jo patriarkalizmi, jo kjo, jo ajo, tha, na nuk ke mujt me qenë totalisht të lirë, si që ke qenë ti, pa kufi, pa tabu, pa protokolle, ti ke mujt me qenë i lirë në Paris, në Bruxelles, se nuk të ka pengue asgjën. Po ne, na nuk kemi, na kemi farë autosensurimi, farë nalem diku, mendohem që thom, e filtrojmë, e peshojmë, do me thonë, nuk mund shprehem lirisht që shë mendojmë 100%. E tha, ka njëherë edhe të keq kuptoj njerëzit, se ti je te për transparent, te për i sinqert, ti e thua ato që përjeton, po e thua me një qëllim pozitiv e konstruktiv, po nga njëherë kjo gjë mund t'i pengon tjerë, të cilë ta interpretojnë negativisht. Atë që ti do të thuash në fakt. Disa herë dhe me qëllim. E kuptoj. E unë e kuptoj këtë gjë, po nuk mund dalë për lëkur estime. Nuk mund dalë për natyr estime, jo me i që jo, me i pelqej atyne që ju pelqej. Dhe jeta vazhdon, E jeta vazhdon. Dhe kështë për bukur kështu. Eksaktëmo. Një nga gjërat që ju keni thënë është edhe, një nga vlerësimet më saktë që ju është bërë është edhe dekorimi nga presidenti aktual, Ilir Meta. Është një moment i veçantë i respektit dhe pritjes së duhur që meritonit nga Shqipëria flasim. Po, sinqerisht, Katrina, më ka prek ai moment shpirtnisht, sepse unë e interpretova një mënyrë shumë thjeshta. I thash veti, po më dekoro presidenti i Republikës me titullin mjeshtri i madh i komit, ishte me 30 shtatorë, do më thonë, i ka 8 muaj kjo punë, afërsisht, edhe i thash veti, kur të dekoron presidenti është i gjithë Shqipërisë. Do me thonë, një farë mënyre po të dekoron Shqipëria, gjithë shteti shqiptar, edhe po të një farë mënyre, edhe një farë mënyre po të thot ty falimnderës për kontributin tonë, për gjithë që na ke sjellë këtu në Shqipëri, me eksperiencën tonë, me pasurin tonë shpirtnore, letrare, artistike, është një respekt e një falënderim që ta bon ty komi jytë. Edhe unë e kom një dashuri maksimale për komin, për adhen, për originën. Ka njëherë nuk e kom dit as vetë pse e kom e nga vjen. Se kom dali vjeqë, imagino, kom dali vjeqë. Po, pra, kështu që është ishtë origina më shumë se sa. E një tip si deli vjeqë, mund thush që gati ka lind jashtë, për pak. E tani ti je rrit jashtë në kulturat evropiane, frankofone, anglofone, hispanike, po është ajo kujtesa, si ta thash në fillim, me babën, me odat, me këto, me gjuhën, me qelnat. I kom rujt, instinktivisht i kom rujt, ka qenë një intuicion, sot më duket a intuicion genial, i thom veti shëqyrë se i kom rujt, se tjerti kanë zhduk. Per shembull, John Belushi, këta familja Belushi, aktorët në Amerikan, i kanë shry ato kujtesa të Shqipërisë, të origjinës tyne. Janë ba 100% Amerikan. Po. Janë amerikanizuar. Kom frikë që persona që unë i duhe shumë kur i një gjoj se janë top nivel, Rita Ora, Dua Lipa, Bebe Rexha, tona këto vajza si janë top të rockit e të popit Amerikan, a kanë nëj kujtesë shqiptare më rëna veti, apo i kanë shlyë gjitha ato kujtesa, janë ba 100% Amerikane. Edhe ajo ana shqiptare o shlyë kompletisht, është harruë. E po do me thonë, besoj si në shumicën e rasteve, këta shqiptarë si kanë një karjerë jashtë shteti, e kanë shlyë në shtatë kujtesën shqiptare, janë asimiluë totalisht, në vendet ku jetojnë, janë afirmua atje, po për ne nuk ka një pasuri si janë shtu në kulturën tonë, e në një rast i rallë, edhe jo më vje mirë, është ai koregrafi Angelin Preliocaj, pe Parisi, a i vjen një herën vjetë, dyren vjetë, edhe e bon një produksion me Francën edhe me Shqipërinë, për një balet, për bashkët,
një koproduksion, kështu. Edhe ajo më vje mirë, se ai ka dalë 8 vjeç, për shembull, në Pariz. E ka një karrierë koreografi në top nivel në Francë, me jep kapelën, është në 10 koreografët më të mirë të Francë, e kur jenë 10 koreografët më të mirë në Francë për baletin modern, do me thonë, je në kulmin e koreografisë botënore. Mund t'jesh 20 koreografët më të mirë të botës, ku je në 10 më të mirë të Francë, edhe ai nuk e ka harruar, si une, atë gjurmën shqiptare, babën, nanën, lindjen. Nana vjen shumë mirë, edhe vjen ka një heri me sjell diçka këtu. E unë e vi ma shumë se tonë, se unë e vi një vjetë këtu që 30 vjetë, me sjell librat e mia, veprat e mia, e me i lanë si amanet për ju, për popullin shqiptar, për adheun tim, e për gjeneratën e juj, pikrisht, gjeneratën e re, studentat, sepse mendoj që gjojnë dishka moderne këtu, gjojnë një sfond shqiptar si e kom rujtune, të veshun me një kulturë evropiane, amerikane, planetare, kështu, që vjen nga gjitha fushat. Dhe është një gjë që, në fakt, ne e themi shpesh herë, kushdo shqiptar që ka udhëtuar dhe ka ndjekur pasionin në ëndrrën, ka shkëlqyer në fakt jashtë Shqipërisë. Nuk e di nëse është defekti i Shqipërisë që nuk i rrit këto hyje si duhet, apo është kjo tjetra që ata e vazhdojnë ta ruajnë traditën dhe në fakt e thonë me krenari që janë shqiptar aty kudo që janë dhe aq, do të thënë, e vazhdojnë e ruajnë lidhjen në një farë mënyrë, kështu që kjo është një gjë e mirë. Është një gjë e mirë nëse e ruajnë, nuk e di a ruajnë të gjithë, po nëse e ruajnë në një gjë e mirë. Ata që e ruajnë të paktën bëjnë mirë se na krenojnë. Meritojnë respekt madh, sinqerisht Katrina, se nuk ka kollaj, se këtu shteti edhe nuk i fuqizon, nuk i mbështet sa duhet. Nuk e kanë një, si me thonë, nuk e kanë fatkeqësisht, e mua më dhimet, e më vje keq, se e thomë këtë gja me shumë dhimje, po fatkeqësisht nuk e shoh një interesim të sinqert, shpirtnor, për artin, kulturën, i thomë veti, nuk e kanë prioritet, as nuk e kanë dishka si ju duket atyne fondamentale, thelpsore, qenësore, do më thonë. A bëhet ton jeta, po ta thom ty si pyetje, dhe po ja u thom edhe telespektatorëve të Ani Report, a shkon ton jeta vetëm me politik, 24 orë, 24, e biznes e materializëm. Politik, biznes, politik, është e losme. Jeta ka dhe gjana tjera. Jeta ka emocion, ka romantizëm, ka ngjyra, ka poezi, ka lule, ka male, ka kuzhina, ka sport. Do me thonë, duhet mu interesua dhe për gjana tjera. Nuk mund shkon, këtu je gjithmonë i bombarduar, i gati për mu e gati i infektur vetëm nga politika dhe bota materialiste ekstreme. E atëre i thua veti, okej, po këtu ku është shpirti njerëzor atëre? Kur je gjithmonë ose në materializëm, ose në politik, e në biznes, ku është shpirti, ku është emocioni, ku është filozofia, ku është psikologjia njerëzore, ku është marrëdhënia autentike, dialogu me markohen, mu ullë, me i thonë, po kalojmë 2 orë bashk, po shohim që kemi me nda bashk, nëse kemi dishka me nda, shka t'intereson të bota ime, shka m'intereson mu të bota ju. A beshe, e do me thonë, kalojmë, janë shkalojmë shumë gjana, fakt. Edhe, ato na vërfnojnë shpirtnisht, ato na këto gjana na kthehen një farmënyre në dom moral, në dom human, në dom shpirtnor, edhe vazhdojmë kështu me vrapu, mu sjell mekanikisht, robotikisht, me celulare, me tableta, këtu, aty. Po do me thonë, nuk është ajo jeta e vërtet autentike, virtualiteti nuk o realiteti, ekrani nuk o njeriu, ti jeti, po nuk jeni ekran me Facebook, Instagram, ato, tjetër në komunikimi me një person, tjetër në komunikimi mes 2 ekraneve. Kom shefem mes 2 ekraneve, nuk jemi na autentik 100%. Nuk kalon rezatimi, nuk kalon vala, nuk kalon energjia, nuk kalojnë ato gjona. Po ato janë jetësore, se ato janë jeta.
Jeta nuk është një gjam i ftoftë aty, apo një lamarin hekër i aluminiumi, nuk është jeta jo. Janë fjalët e bukura dhe emocionet që përcjellim. Ndaj unë do ta mbyll edhe me disa vargje të tjera të një tjetër faqeje që shpletova për Love Songs. Allez-y. Jam çka është e shkruar. Fryma e dashurisë ma ka freskuar jetën, për te lafologjisë ka një dimension tjetër. Sytë tu më kanë folur me një gjuhë pa fjalor dhe një heshtje e përsosur më ka marrë për dore. Jam ai, çka është e shkruar, çka ti se ke menduar. Mund t'jesh e gabuar, por do më kuptosh dikur. Do dalim me kaq leximin e një prej poezive të Love Songs, unë do doja që ju ta pasuroni shpirtin vetë me vargjet që do të gjeni në këto faqe. Faleminderit shumë zoti. Merci Katrina, kalofsh mirë e përshëndetje gjithë spektatorëve. Faleminderit shumë që ishit me ne. Merci. Ju përshëndes edhe juve të dashur miq, e mbyllim këtu takimin e sotëm të Rrezë Dielli. Ditë të mbarë të gjithëve.